Vdekja e një 43 vjeçari shkaktoi pezullimin nga detyrat të dy mjekëve të urgjencës në Spitalin Rajonal të Fierit, ndërsa për një tjetër gjykata vendosi masën e detyrimit për paraqitje. U pezulluan nga detyra mjekët e repartit të urgjencës, Blendi dhe Spollari dhe Emiliano Myrtaj, ndërsa kardiologu Viktor Gjini ka detyrim paraqitje. Ngjarja për të cilën akuzojnë mjekët ndodhi më 23 vjetor të 2018, kur 43 vjeçari Besnik Rama shkoi në urgjencën e spitalit në Fier në gjendje jo të mirë shëndetësore. Pasi mori mjekim nga mjekët u këshillua të hospitalizohet për kurim të mëtejshëm, me këmbgulljen e familjarëve të cilët kërkuan dërgimin e 43 vjeçarit drejt Tiranës, u bë shoqërimi i tij me autoambulancë. Familjarët morën përsipër të gjitha rrisjet për të afërmin e tyre, duke firmosur për këtë vendim. Rrugës drejt Tiranës, 43 vjeçari ndërroi jetë dhe familjarët refuzuan autopsinë, duke e marrë atë në shtëpi. Një javë pas ngjarjes, familja Rama ju drejtua prokurorisë së Fierit, duke kërkuar zbardhjen e shkaqeve të vdekjes. Pas shqyrtimit të kartelës mjekësore nga gjykata e Fierit, në fillim të muajit shkurt të shmarrë dhe vendimi për pezullimin nga detyrat të dy mjekëve dhe vazhdimin e punës për një tjetër, por me detyrim paraqitje me akuzën mjekim të pakujdesshëm dhe mosdhënie të ndihmës. Nga ana e mjekëve mësohet se vendimi është apeluar në gjykatën e Vlorës.